Reportazhi Ma Pikturo Ëndrën, këtë të hënë prej orës 16:50, ju shpije në shtëpinë e bukur të Gjemal Durakut në Prishtinë. Çka ka të veçantë kjo shtëpi? Cilave hapësira të shtëpisë pronari i saj u ka kushtuar më shumë rëndësi dhe pse? Si duket dhoma dedikuar miqve? Ndiqni këtë të hënë në kuadër të programit Bon Bon, reportazhin Ma Pikturo Ëndrën, prej orës 16:50, vetëm në Radio Televizionin 21.